Edhe këtë herë erdhën, por nuk kryen punë. Mbledhja kryesisë e kuvendit dështoj të zhvillohet, sepse përfaqësuesi televizijës vetëvendosje nuk erdhën në salë. Kjo pamundsoi që të ftohet në interpelancë Ministri i Financave, Kuran Murati. Ne kemi thirrur një interpelancë Ministrin e Financave, Kuran Murati, për dy çështje, për koeficientin i cili është koeficient tepër zhgënjys për zyrtarët publik dhe për mungesën e investimeve kapitale në Kosovë. Kjo interpelancë nuk do ndodhë për shkak se nuk do të ketë seancë. Tahiri shfrytëzoi këtë paraqitje për të folur edhe për raportet e krijuara me SBA-n dhe injorimin institucional ndaj kësaj çështje. Kosova tani më është e izoluar, Kosova tani më është e sankcionuar nga SBA, kryeministri, qeveria, kuvendi, janë duke mrizuar dhe duke e injoruar një situatë e cila me të vërtet është brengë. Kurse nga PDK u treguan të shqetësuar sepse dështoi edhe caktimi i seancës ku kryeministri Kurti do të ftohej në raportim. Këtë herë interpelanca e tij planifikohej të lidhej me ambasadorin e Kosovës në Kroaci, Martin Berishaj. Nuk arritëm me caktu seancën e re, sepse s'kishte kurum. Kjo do duhet normalisht të caktuaj seanca arrit ditën e ajte dhe kjo interpelancë të vijë në ratë ditës, mirë po me qëse s'kishte kurum, atëherë vendosëm që ditën e ajte do të kemi vazhdimin. Ndërsa sa i takon mungesës së pajisjeve për votim elektronik në kuvendin e Kosovës, deputeti i PDK-s Abelard Tahiri e konsideroi skandal, i cili po i konvenon partisë në pushtet.